Ne sapo ulëm për darkë, kjo është veshja ime tepër e thjeshtë, s'bëhet llaf domethënë. Edhe jemi ulur tek mozaiku të restoranti e M Gallery për të eksploruar kuzhinën që kemi dëgjuar fjalët më të mira. Edhe ne sigurisht, se jemi shumë kritik, do eksplorojmë gjithë opsionet. Ja edhe Niko që mezi po pret të provojë edhe ai menun, duket. Kjo pjata, do më thënë shife sa e bukur është mirëpritja nga restorante. Shife sa e bukur e sa e sofistikuar është. Kjo është vera për sot. Edhe këto për momentin janë thjesht fillimi. Këto janë pjatat kryesore. How fresh is this? Tani, pjesa e ëmbëlsirave, mund të them që është pjesa jonë e preferuar. Po vdes të provoj. Dashur.